Sekretari i përgjithshëm i Kombeve të Bashkuara Antonio Guterres i ka bërë thirrje si Iranit ashtu edhe Izraelit të ndalen për të mos nxitur kështu shpërthimin e një lufte të madhe në Lindjen e Mesme. Në mbledhjen e Këshillit të Sigurimit, ambasadorët e të dyja vendeve hodhën akuza të ndërsjella ndaj njëri tjetrit. Sulmi i Iranit ndaj Izraelit dhe rreziku i shpërthimit të një lufte të madhe shfarosëse në Lindjen e Mesme ishin në fokus të diskutimeve në Këshillin e Sigurimit. Sekretari i Përgjithshëm i Kombeve të Bashkuara Antonio Guterres u bëri thirrje palëve të ndalen menjëherë. Lindja e Mesme është buzë greminës. Popujt e rajonit rrezikohen nga një luftë shkretuese. Tani është momenti për përmbajtje, për shtensionim. Polemika pati mes diplomatëve të palëve në konflikt. Pas një sulmi të tillë, ne nuk mund të mos reagojmë. Ne do të mbrojmë të ardhmen tonë. Këshilli i Sigurimit të veprojë, të dënojë Iranin dhe terrorin e tij, të kthejë sanksionet dhe ta shpallë Gardën Revolucionare, organizatë terroriste. Operacioni i Iranit ishte në zbatim të plotë të drejtës për vetëmbrojtje në përputhje me ligjet ndërkombëtare. Për fat keq, Këshilli i Sigurimit ka dështuar në ruajtjen e paqes dhe sigurisë ndërkombëtare. Republika Islamike e Iranit nuk pati tjetër zgjidhje. Aleatët perëndimori i bën thirrje Izraelit të mos ndërmarrë sulme hakmarrëse ndaj Iranit, duke i dhënë të drejtë Izraelit presidenti francez Emmanuel Macron dhe sekretari i jashtëm britanik David ishin të mendimit që ky vend të mos kundër përgjigjet për të shmangur shpërthimin dhe një luftë të madhe. Edhe Washingtoni tha se nuk do e mbështesin Izraelin në rast kundër përgjigje ushtarake ndaj Iranit, pasi nuk duan të nxisin shpërthimin dhe një lufte të madhe në Lindjen e Mesme.